Përshëndetje Bro Gjell dhe me këtë video do t'ju jap sot shumë lojime të mira, siç është për shembull tema kur ka me hiq kujdes në fuqi, e kemi sakt, kur ki drejt me ndru tash punën me këtë ligj, a ki drejt me ndru punën, do t'ju njoftoj edhe për këtë. Dhe çka është shumë interesant, është një ndryshim shumë i mirë për juve Bro, për me marr lejen e qëndrimit të përhershme Bro për sa kohë. Por para se t'i shpjegoj këtu ju kisha lut shumë gjithë dhe që ta dëgjoni këtë video deri në fund se do t'i spjegoj këtu tema shumë me vëmendje dhe të abonuni në kanalin tim në YouTube për Muhammed Bajrami Meti. Unë ju falenderoj gjithë dhe pra dhe një mos harroni në dëgjoni deri në fund. Punëtorët pra të kualifikuar që kanë leje qëndrimin me numër 18A, 18B, 18D ose 18G me hyrin e këti ligjit të ri në fuqi pra, nuk do t'ju duhet më të punoni 4 vite, por që ta merrni lejen e qëndrimit të përhershëm, por vetëm 3 vite. Do më hëmë vetëm 3 vite, kjo nashta pastaj do t'a spjegoj në njerë, pastaj nuk do t'ju duhet më dëshmia e pagave, si që kom pas njëftu, dëshmia e pagave në të kaluarën 28 muaj, 48 muaj, pro 48 rrogat e fundit kur ju thëjsha, por tasht me hyrën e këtij ligji në fuqi do të shkurtohet pra kjo vetëm në 3 vite, pra në 36 muaj. Në 36 muaj, se nashta ju kujtohet kur ju thëjsha më herët që është 48 muaj, këtë ishin do këto eksperta pe Havas, apo den ja bro 60 muaj nuk është. Kur t'ju thot me të diçka, t'jeni të bindur që unë e këtë iniciative ku marrë pra bashkë për mi demontu që ta njerës dhe rritash të kam përfitu për neve, së unë e kumë po që i kumë dëmtu në ashta shumë për ty nëvë, edhe jenë të e morë shumë ofër zemrës, por, me të vërtet, më të pjo kalëzoj kështu shumë drejt që asë që është të mani për kërkan, kam jetu në që është të me vazhdu dhe kam ju spjegu kështu fije për peni se qka është me legjë, ju me ro prej e disa mashtru dhe që veç, e njuhin veç pare. Unë edhe njëherë protasht, do t'ja spjegu edhe tjetërën që është. Punëtorët e kualifikuar pra do të kenë të drejtë të punojnë edhe punë tjera. Keni drejtë pra me ndryshu tash je punëtor i kualifikuar, nuk është të thonë e moti s'ke punë në drejtimin tënë që je për atë punë i kualifikuar, ki drejtë me punu edhe në punë tjetër. E gjohë një punë, je si punëtor i kualifikuar, s'ka lidhë tash je për marëm shemëll, je për zonë elektricist, dhe e gjohë një punë në me shqit dhe Kaufman apo dishka, a vedim, hem nga drejtim. Vetëm mjaftëm ta kesh pra që je si punëtor i kualifikuar. Pra edhe ky kusht o hjek. Kur hem ky ligj pra në fuqi? Ky ligj hem në nëntor të këti viti pra. Ligji në fuqi pra o publiku në faqin zyrtare të punë, të Ministrisë të Punëve të Brendshme të Gjermanisë dhe ky ligj pra do të hi me në muaj nëntor, pra këshin cek në javën e parë të muaj nëntor të këti viti, pra 2023. Pra dhe njëherë, une ju falenderoj gjithëve që keni gjithë ku mund ndjek, pra ka që kesha, veç dhe ishtë am ju spjegu se për me të vërtet për shëtë dhe po kritikojmë, ja pe ja plojmë in veç hajtë, ju. Unë ju këmë hëmë që nuk dho lojme pa vërteta, këtu që ka i dho, i keni të sigurta. Mos besoshe, keni në foqën e Ministrisë Punëve të Mençme të Gjermanisë, hullëm tëne e keni në PDF, mundi me shkarku e lexoni edhe vetë, por thjesht jëmë t'i bo këtu video për dikan që nuk e ko këtë mundësi me hi vetë, nuk e digjuhën, edhe mi njëftu o vlazen. Une po që ditëna me disa njerëz, une thëmë mos je pare për atë viza, i thëtë dikush ko ke mashtus. A me thëmë je pare, jëmë tëne i mirë, shko je pare ku të mojsh. Unë pjo thëmë mos je pare. Qka jëmë punë që i krymë vetë se s'ki nevoj, vishë t'i hojnë, parët këtë. Edhe pra të arsujë, dhe më honë e ku morë këtë iniciativë, mi ju thonë balë, krej, që t'yjnë edhe pikë, qau, nuk manim për asë një, dhe më honë në pranohen sa për muve. Kështu që une, ju falenderoj gjithë juve, edhe njëherë, ju kësha lutë gjithë dhe pro, mos harroni në kanalin ti mu abonu në YouTube, Muhammed Bajrami Meti, me respekt, edhe urime pro festa, kur ban Bajrami, ju kohë të njëherë gjithë dhe, me respekt, Muhammed Bajrami Meti, ju përshëndet gjithë.